Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ja pse duhet të fusni lek poshtë tapetit në mbrëmjen e vitit të ri. Festat janë koha ideale për të reflektuar çfarë kemi bërë mirë dhe çfarë mund të përpiqemi të bëjmë më mirë. Për të ndihmuar veten, për të arritur qëllimet tuaja, ju rekomandojmë të mësoni traditat që shumë kultura të ndryshme i ndjekin dhe besohet se këto tradita sjellin fat dhe mbarsi në vitin e ri. Mbajini parat poshtë tapetit. Nëse dëshironi të keni më shumë para vitin që vjen, ndiqni të njëjtën taktik që ndjek edhe populli Romun. Ata besojnë se nëse i vendosni parat poshtë tapetit kur ora shkon 12, atëherë viti i ri do t'ju sjellë më shumë të ardhura financiare. Për të pasur akoma edhe më shumë fat, ju këshillojmë të vishni të brëndshme të kuqe ose edhe të thyeni gotat natën e vitit të ri. Ndisni furrën dhe muzikën. Në shumicën e rasteve parat vinë kur fitohen me djersë. Prandaj nëse dëshironi që viti i ri të jetë i mbar për ju, shumë njerëz në Tobago besojnë se çelësi është që të keni një shtëpi të pastër dhe të mblidhni familjarët tuaj në tryezë, duke gatuar ushqime të shijshme dhe të preferuara për ta. Ëndrat do t'ju bëhen realitet edhe nëse gatuani fasule të zeza për vitin e ri. Hani mirë. Populli afgan rekomandon se nëse kombinoni natën e vitit të ri frutat e thata si bajamet, lajthit, arrat, qershit, kajsit dhe rrushin e that, fati mirë do t'ju ndjek gjatë gjithë vitit tjetër. Thuajni lam të mirë fati të keq. Në Brazil, njerëzit vishen me të bardha sepse besojnë se viti i ri në këtë mënyrë do t'ju sjell paqe dhe qetësi mendore. Ata rekomandojnë se viti i ri duhet t'ju gjej në ujë dhe sa po t'ju afrohen dallgë duhet të hidheni sa më lart që të mundeni. Hani disa kokra rrush dhe bëni gati valixhen. Frutat janë protagonistët kryesor në traditat e Amerikës Latine. Në Venezuelë ose Bolivi, njerëzit për të pasur sa më shumë fat, hanë eksaktësisht 12 kokra rrushi në mesnatë. Për ata që 2020-a do t'i gjej duke udhëtuar botën, janë një truk fatësielës që mund t'a bëni. Merë një valigjen dhe bëni disa gjiro me të rreth shtëpisë. Kjo do t'ju rris mundësit që të shikoni vëndet të reja. Mbush një shtëpi tuaj me para dhe fruta të rumbullakta. Në Filipine nuk është e nevojshme të bëni asnjë ritual tjetër përveç se të visheni me rroba me pika dhe të hidheni aq sa keni mundësi në mesnat. Për t'ju sjell akoma dhe shumë fat, ata rekomandojnë që të hidhni disa monedha në përdhomat e shtëpisë kur ora shënon 12. Gjithashtu, mbajni dritat ndezur gjatë natës dhe mbusheni tavolinën e vitit të ri me fruta të rumbullakta të madhësive të ndryshme. Këto janë bestytnit e natës të vitit të ri, çfarë duhet dhe nuk duhet që të bëni që vitit tjetër t'ju sjellë mbarësi. Nata e vitit të ri festohet gjerësisht në botë. Edhe në vendin ton, kjo është një ndër festat e preferuara të njerëzve. Kur ata për një ditë mundohen të harrojnë të gjitha streset dhe të kalojnë mirë në shoqërinë e njerëzve të dashur. Mes shumë traditave që e shoqërojnë këtë fest, siç janë baklavaja, gjeli i detit dhe mbushja e tryezës, plot me ushqime të mira, ekzistojnë edhe shumë bestytni, të cilat dashur pa dashur i besojmë. Disa bestytni i kemi dëgjuar nga gjyshet, disa të tjera i kemi huazuar nga vendet e tjera,
por shumë njerëz i respektojnë. Cilat janë disa prej këtyre besdytnive që njerëzit besojnë në natën e ndërrimit të viteve? Gatimi i thjerzave. Besdytnia e gatimit të thjerzave vjen nga Italia dhe simbolizon monedat. Pasi në antikitetin romak dhurohej gjithmonë një çantë me thjerza duke shpresuar që ato do të shndërroheshin në moneda. Hapja një kokë rreshege. Një kokë rreshege e hapur dhe e vendosur mbi tryezë të shtëpisë mendohet të sjellë mbarësi. Grekët mendojnë se ky frut është fatësiellës për nisjen e vitit të ri. Ata e përplasin shegën në derën kryesore të shtëpisë dhe sa më shumë kokra të dalin prej saj, aq më i mbar do të jetë viti. Konsumi i rrushit. Në Spanjë, njerëzit konsumojnë 12 kokra rrushi natën e vitit të ri, nga një kokër për çdo muaj. Sipas tyre, ky frut simbolizon bollëkun. Frutat e rumbullakta. Në disa vende të tjera, kryesisht në Filipine, tryeza mbushet me fruta të rumbullakta, pasi kjo është forma e monedave dhe sjell të ardhurat. Puthja. Një tjetër gjë që mendohet të sjell mbarësi është këmbimi i një puthjeje në mesnatë. Hapja një shisheje shampanjë. Edhe shampanja sjell mbarësi, kështu që sigurohuni që të hapni një shishe shampanjë në mesnatë për të festuar mbrëmjen e vitit të ri. Por cilat janë gjërat që nuk duhet të bëjmë natën e ndërrimit të viteve, pasi mendohen se sjellin fat të keq? Viti i ri nuk duhet t'ju gjej me borxhe. Shumë njerëz mendojnë se viti i ri ju gjen me borxhe, edhe viti që vjen do ta kaloni duke marrë borxhe. Mos e mbaroni të gjithë pjatën. Viti i ri duhet ta gjej tavolinën plot, kështu që kujdesoni që të lini diçka në pjatë dhe të mos i konsumoni të gjitha para se të shkojë ora 12. Mos i prisni bananet. Bananet mendohen se sjellin fatin e keq. Nëse i keni në shtëpi, mos i prisni dhe as mos i konsumoni natën e vitit të ri. Lërini për të nesërmen, gjithmonë nëse jeni supersticioz. Ushqimet të tjera që duhet të evitohen janë gjërat me kra, si pula, pasi mendohet se fati fluturon tutje nëse i konsumoni. Po ashtu nuk duhet të konsumohet aragosta, duke qenë se ajo ecën mbrapsht dhe njësoj mund të ecë fati juaj vitin që vjen. Leku në byrek është një tjetër tradit, byreku me lekun e fshehur. Kur ishtja vion, kuj do t'i bjerë këtë vit, me shënjestrimin e jetesës, dilema bëhet dhe më e madhe. Çfarë shume do të marim në këmbim të lekut? Atëherë shumë familje në natën e vitit të ri përgatisin edhe byrekun me lek, ku besohet se personi të cilët do t'i bjerë leku, do të ketë fat për vitin e ardhshëm. Kush do të hyjë i pari në shtëpi? Thonë që kur të hyjë një djali vogël në shtëpi, viti do të shkojë mbar. Akoma më shumë shqetësimi më i rëndësishëm është që të hyjë me këmbën e djathtë. Kjo është një traditë e cila vështirë të zbehet. Gjithashtu nuk duhet të mungoj as ëmbëlsira e vitit të ri, baklavaja, e cila është ëmbëlsira më e preferuar e tryezës dhe përgatitet shumë ditë para festës. Disa zonja ende preferojnë ta gatuajnë vetë, ndërsa disa të tjera u abesojnë furrave. Mirë po, duhet të dini që këto mbeten vetëm besdytni. Nëse dëshironi, ju mund t'i zbatoni për të pasur sa më shumë fat vitin që vjen. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.